Ты не кеметуар. Yes, but you deserved it. Ты не кеметуар. And also اقرأ ويفتح لكم. It means knock the door. Këtu është ata që ka bërë qëzë i kumëtare që ka dhe kumëra në pashtë e përderi që dhuri Muhammed nga të dhe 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 Aliu i vogël, djali i vogël të shë. Të dherë në shatë barë. Tu e një dërume kongresë, ka një kongresë të Amerikanë. Edhe e betë. Data asë është të... But I guess my keep it. That you'll keep it in your car. Keep it in Albania, so you'll keep it as a souvenir. Okay. But I will I'll sign it, I mean he'll sign it. Not any problem. Very beautiful encounter. I welcome you in Lebanon again, and we'll see you again. You press and be baffled. And the next time we know you are coming to you, we will not come free. We will not come through our bush. We should have a friend. Thank you very much. I hope to see you in Beirut. Assalamu alaikum. Thank you. Thank you. Thank you.